Varheje e priti Zajevin me deklaratën se qëlimi ti dhe i bashkimit evropian është që gjatë kryesisë Portugalisë të miratohet korniza negociuese dhe Macedonia të filoj negociatat me bashkimin evropian. Pas takimit në profilin e ti në Twitter, vetëm porositi se negociatat ishën të mira dhe se mbetë që korniza negociuese të miratohet nga vendet antare. Bisedat të mira me Kryeministrin Zoran Zaev sot për nevojen nga fillimi zyrtari negociatave aderuose me Makedonin e Veriut. është nëndësishme që këshilli Evropian të arri marveshe për kornizën negociuose sa më shpetja është e mundur folëm edhe për luftën kundër Covid-19 dhe implementimin e planit ekonomik të investimeve për Balkanin përëndimor. Krye Zaev në bisetat me varhejën theksoj se respekton për pjekët të bëhes, por të njëtë gjë e pretë edhe nga Bulgaria. Në takimin, Zaev e ka përsëritur që ndrime se për identitetin Macedonas nuk do të negocioj. Progresi është i mundëshëm edhe me qeverin kalimtare të Bulgarista Zaev. Ne jemi të gatshëm për negociata, besojmë se duhet të kemi edhe një përpjekje në periudhën që vjen por duhet të dine dhe kolegët në Bulgari dhe në bashkimin e Europian, se për identitetin ton nuk dhe të negociojmë dhe të gjitha përpjekje që të vendoset në tryezën e negociatave do të refuzohen nga palja maqedonase. Zaev sot paradite kishtë takime dhe me kryetarën e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, ndërsa takimet u zhvilluan dhe risa paragodinë së bëhes Valvite i Flamuri i Maqedonis. Ajo konfirmojë se Komisioni Evropian do të angazhot në mënyrë më thëlpsore dhe më të përkushtuar. Ky është proces shumë i rëndësishëm i cili nuk gudzon të aprolongoj filimin e negociatave me Macedonin e Veriut për antarësimin në bashkimin e Evropian. Do të angazhojme që të dy vendet, Macedonia e Veriut dhe Shqipëria, së bashku të filoj negociatat pa shtyrje. Qështë që e proceseve eurointegruese të Balkanit për indimor është një prej temave edhe në takimin e ministrave të jashtëm. We shall have also a very important political debate on the Western Balkans. a uh, region that is uh, essential for the stability and security of europe. we need to start negotiation with northern macedonia as immediately because we have decided so and that is important for our trustworthiness in the eu. i also think that the reform process in the western balkan countries has to continue. but i think this is a very important discussion that is important for the whole of europe. Pas takimeve të sotme në Bruxel, delegacioni i Macedonis që u theq krej Zaev nesër është në vizit në Spanj, pas ta i shko në Athin në forumin ekonomik Delfi.